Ditën e shtunë në ambient të ballatit të sportit, Ramazan Njala është zhvilluar takimi javës së 12 në kuadër të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj midis Teuta Basket dhe Vllaznisë. Ndeshja u karakterizua nga një rivalitet i fortë. Ekipi Shkodran, përveç lojtarëve cilësor vendas, u përfaqësua nga një grup prej 7-8 lojtarësh amerikan të nivelit të lartë. Po kështu, dy ndeshjet e fundit Vllaznia ka afruar në staf trajnerin e ekipit kombëtar Afrim Bilalin. Djemtë e detit gjithnjë më shumë po sinkronizohen me lojën e përbashkët, ku përveç cilësisë sportive, spikasin loja në grup dhe dëshira përfitore. Presidenti i Teuta Basket, Arçile Goreja, e cilësoi këtë ndeshje si emocionuese, duke vlerësuar lojën e dy ekipeve, veçanërisht të djembëve të detit, si dhe profesionalizmin e trajnerit Nikola Milatovic. Ishte një ndeshje emocionuese. Ekipi i Teutës po tregon nivelet e tij maksimale. Duhet vlerësuar kemi pasi kundërshtar shumë të vështirë, që menezhohesh dhe nga trajneri i ekipit kombëtar, ishte trajneri i ekipit kombëtar, por duhet të thënë që ekipi luajti shumë mirë dhe trajneri jon demonstroi vlera jashtëzakonisht. Trajneri jon është trajner shumë i mirë. Më vjen keq për publikun që na ndjek nëpërmjet ekranit dhe po na mungon fizikisht, aq më tepër në fushën tonë. Shpresojmë që ekipi të arrijë objektivat që i ka dhënë vetes drejt trofeve të tjera. Në pjesën e parë, Teuta Basket u shkëpu deri në 12 pikë, por Shkodranët arritën të rikuperonin barazonin, madje për pak sekonda kaluan edhe në avantazh me 1 pikë. Por Teuta Basket, me qendresën dhe vrullin që e karakterizon, kaloi shumë shpejt në avantazh, duke thelluar diferencën minutë pas minute deri në 28 pikë. Edhe trajneri i djembëve të detit, Nikola Milatovic, vlerësoi lojën e bërë duke cilësuar ekipin që ai drejton si një familje të madhe. My team plays very good match. Ndeshja ishte një niveli shumë të lartë, duhet përgëzoj edhe kundërshtarin, sepse ka vërtet një ekip shumë të mirë. Për ekipin nuk mund të them asgjë, pasi shikohet qartë që niveli lojtarëve të mi dhe fryma që ato kanë është shumë mirë, 101 pik flasin shumë qartë për këtë gjë. Really is good teams. I say teams. Për këtë lojtarët e këtij ekipi janë vërtet një ekip, janë një familje, janë të gjithë të djemë shumë të disiplinuar dhe këtu kemi një familje të madhe. Këtu gjithë secili ka një peshë dhe ne po ja dalim në çdo ndeshje. But this is a match. Për sa i përket pjesës tjetër të ndeshjeve, le të themi që kjo ishte një nga ndeshjet më të rëndësishme që ne kemi, jo se të tjera nuk janë të rëndësishme, por kjo ishte një ndeshje rëndësishme veçantë. Kemi edhe ndeshjen e fundit që kemi me ekipin e Gogës në Flak dhe shpresojmë që do të arrijmë dalim mirë atje. This is ready for playoff, starting playoffs. Në pjesën e fundit të takimit, trajneri Milatovic aktivizoi lojtarët e rinj dhe diferenca mbeti 24 pikë, ndërsa gjithë ndeshja u mbyll me fitoren e djembëve të detit me rezultatin 101-77. Përveç lojës shumë të mirë të Teuta Basket, u dallua edhe drejtimi profesional i trajnerit Nikola Milatovic. Urojmë ekipit përfaqësues të qytetit sukses drejt rrugës për titullin kampion.